saç të nxehta janë këto ditë ferite, nxeht do të jetë edhe personazhi i radhës që kemi, sepse surprizat nuk mbarojnë në ora verore, siç është këngëtarja e njohur shqiptare Silvana Rusi. Ndërkohë që ti eksploroje Shkodrën, unë mbrëmje eksplorova pak jetën e natës, kështu që le të ndjekim gjithë së bashku rrëfimin e Silvana Rusit në ora verore. Shumë ndryshe. Dhe nëse mendoni që në Shëngjin nuk ka jetë nate, absolutisht gaboni, sepse gjen një mori këngëtarësh të njohur kryesisht ato që janë kështu të live-i, të muzikës popullore, por jo vetëm dhe asaj moderne, siç kemi një super këngëtare si Silvana Rusi. Mirë mbrëma, si je? Çdo në Shëngjin? Mirë mbrëma, si je ti? Po ja në Shëngjin erdha thashë të bëj një xhiro të kthehem pranë Tiranë. Po këndoja. Edhe po kënaqesh. Si ka qenë e gjithë kjo periudhë, vetëm artistë ankohen, për ty si ka qenë, ke pas punë? Don ka pasur ke pas punë. Okej. Okay. Do thon ideja është që pavarësisht që ja ka kaluar Covidi, do thon në këngëtarët ankohen se muzika është deri në 10, po për ty si ka qenë? Ka qenë super, ka qenë shumë mirë. Për mua është shumë okay, jam shumë rehat tani. Jam më e qetë, punoj më pak, por kam më shumë kohë për veten, kështu që prapë bëj qefin, këndoj, kënaq, të gjitha. Silvana Rusi, edhe pse jemi në ora verore dhe kjo emision transmetohet në 7 pasdite, se po të ishte te ekspozita dhe ishte tjetër gjë, unë kam përshtypjen. Po, me shumë kënaqësi që pas e interviste do bash do pushtojmë portalet, por tani një pyetje kam, Malvina apo pak? Si a bëre? Si e bëra? Po. Hëngra më shumë edhe do psoj. Si mos që mos ke shuptohem, do të thonë Silvana, ka pasur sa kilogram të tepërt, si e bëre që do psove, këtë kam interes timin personal. Po, thash hëngra më shumë dhe do psoj. Çfarë? Çfarë? Okej, thjesht u kujdesa më shumë për ushqimin, fillova të ecja shumë më shumë nga çështja më përpara, edhe normalisht fillova të llogarisja kalorit, sa haja në ditë, sa harxoja, dhe më ndihmoi shumë. Kaq, nuk është se kam bërë ndonjë gjë. Wow. Pastaj fillova palestrën rregullisht edhe jemi këtu ku jemi, nuk shtojmë më peshë, vetëm mbajmë trupin fort. Kishe kështu pa dashur ta keq përdorim ose ta përdorim shumë se duhet të rrim bullizëm gjatë periudhës që e qenë pak e shëndetshme, se unë e ndjej për shkak, po pak. E ndjen shumë keq që e ndjen, s'do ta ndjesh fare. Realisht nuk e kam ndier asnjëherë sepse jam një tip shumë kam shumë vetbesim në veten time, si me ca kile më shumë, si me disa kile më pak. Nuk e kam vrarë kurrë mendjen për këtë pjesë. Doja të dobësohesha sepse doja të ndihesha mirë me veten. Nuk është se ka qenë një kohë shumë e gjatë që e kam mbajtur atë peshë, 8 muaj, nuk kanë qenë shumë, por e ke parasysh njerëzit kanë atë maninë që ta kujtojnë më shumë atë pjesën ku ti mund ke patur kile më shumë. 8 muaj ishin, por. Jo, ti edhe mund të thuash për shkakun që më laj dashuri dhe qava shumë edhe u dobësova nga dhimbja e dashurisë. Okej, më laj dashuri edhe u dobësova sepse isha shumë e lënduar. Silvana, për te isha kas, zakonisht intervistat bazohen nga komoditeti dhe sportiviteti që tipi personajit që ke intervist, që komplimente për sportivitetin, po flasim pak për pushimet, duke qenë se ora verore ka në fokus pushimet, si kanë qenë dhe si janë pushimet për ty zakonisht? Si janë pushimet e Silvanës? Të them të drejtën, unë është ndoshta është viti i parë që do bëj disa pushime sepse nuk kam bërë pothuajse të paktën 3-4 vitet e fundit nuk kam bërë pushime fare për shkak punës, ndaj po e shijoj shumë këtë periudhën post-Covidit, sepse edhe kam mundësi të pushoj pak, të bëj pushime, edhe të punoj, të dyja ti bëjmë bashkë. Përpara nuk kam patur mundësi. Pyetje shumë serioze dhe eksistenciale. Pas dobësimit, kush t'ka gjuajtur më shumë nga meshkujt kështu këngëtar? Kto kemi qef ne. Po kush ka mundur? Kujt jesh dhe në rasti? Kujt jesh dhe në rasti? Po meshkujt tani atë punë kanë. Ta shikoj, do të ngacmoj. Okej. Bashkëpunime këtë verë, projekte të reja? Po, sigurisht, pa tjetër që ka. Por që, kur të dalje, se... Kur të dalje? Bashkëpunim me emrat njërët muzikës? Jo, jo, okej. Do më thënë, unë bashkëpunim më quaj edhe në momentin që bashkëpunoj me një producent. Në moment që a i bënë... Ato quaj bashkëpunim, por bashkëpunim me një këngëtar tjetër akoma jo. Kur ta kem në vazhdim, sigurisht që do të them ty të parë. Para se ta nxjerë, kuptohet.
me shumë kënaqësi. Silvana, duke qenë se pyetjet na vijnë spontanisht, jemi kështu të paorganizuar. Zakonisht na pëlqen shumë sportiviteti, me që shumë vajza këtu kalojnë, temë që preket shpesh, vajzë vetë, dhe operatori fokuson, bravo. Çmendim keti për rinin shqiptare dhe kryesisht vajzat dhe më pas për çunat, domethënë për çunat mënyrën se si qasen vajzave, për çunat shqiptare sot, për vajzat shqiptare sot. Ke ti një opinion? Vajzat janë shumë seksi. Vajzat shqiptare. Po çunat? Seksi. Çunat pastaj po themi edhe për çunat që janë shumë seksi. Jo, kujdes me deklaratat, edhe keq kuptohesh, ë? Jo, s'ka problem. S'përshpun. Ose fillojnë portalet, këngëtare shqiptare 2 pika, vajzat shqiptare janë shumë seksi, çunat hajt. Pse un jam femër vet, kështu që mund të jem edhe un seksi apo jo. Kështu që fuz veten time në këtë mes, sa modeste o zot. Jo, un e kam fjalën për ty, domosë mund të keq kuptohet shumë në shije seksuale. Nuk e kam problem fare, le të keq kuptohen, un e di ku jam. Edhe nuk ka vend për keq kuptime këtu njerëz të dashur. Ku je? Aty ku shumica e femrave janë. Me një jetë apo pa një jetë personale? Më do thëmë me dika, po s'ke dikë në kra. Se jetë personale është dojo kur je vetë. Jo, jetë personale kam, u pa tjetër, por ti do të thuash sentimentale. Po, jo, akoma. Pres. Pse? Po pres princin e kaltë, që rrugës do në bëhet i zi. Silvana, ka pasur në një moment, besoj dasmat, e shpesh për dasma. Në një moment, për shumë që mund të kënë nga smuar dasmorët, dhe ti nga sikleti me zike kënduar, mund të kënë nga smuar dhëndri dhe ti nga sikleti me zike kënduar, mund të irëzën me nusin në dasëm, ku di unë, në të regon të një histori kështë në për dasma. Të them të drejten? Ose të kamar në një dhëndër në dasëm, vetëm se të pëlqen shumë. Kështu, okej, kështu edhe mund të këtë ndodhur, por realisht deri më sot nuk më ka ndodhur që ndasëm të kemi incidentet të tila. Jam edhe tip, thash, jam gafore, ashendente dhe do të apërgjetoja shumë keqë. Por që nuk më ka ndodhur, fatmisht, shuqy që s'më ka ndodhur. Pastaj, nëse dikush të merë se i pëlqen fizikisht dëndri, apo nusë si akutio. Problem tjetër aji, letë më marri, falem derit. Mund të këtë ndodhur shumë dhe unë nuk e kam ditur, kështu që. Në mbyllje era rusin, qëfar e ke? Kam thërë, kjo është pyetja jetës, është kolege, dhe më thënë, jemi këngëtare të dyja. Nuk e kështë teze, gotë së daje, gotë gjaje. Ja, nuk e kam asgjë, era është nga Korça, unë jam nga Dibra, më origin, këshu që stali, asgjë, përveç se muzikës që është kresoria, edhe mbi emri, që kemi të njëjtë. Si që anë të falenderoj shumë për energjit pozitive që në kjo është më e rëndësishme. Okay. Ishim me Silvana Rusin, linja në studio. Po, Roni, pas ke bërë qef mbrëm. Në fakt, shefi në bëmë bashko, Feride, sepse kemi kërcyër dhe kemi kënduar pa fund dhe... Po, në ashin që diqëm njërzi aty se kërcyër me Feride kësho pogonishtë të zonës tonë. Por, Feride, kam një pyet, dy pyet të rëndësishme. Keti patent? Patent makine, po? Po, patent detare? Jo. Ke ndërmon të blesh në një skaf? Jo. Sepse, Feride, kompania e mirë njohër dhe njohër shqiptare TSTS Group e kryuar në vitin 2010 e njohër si qëndër nërkomtare e trajnimit të autorizuar nga Autoritetit Detar Shqiptar, Autoritetit Detar Panama dhe Autoritetit Nautikës Angleze kryen aktivitetet e saj trektare me zyra në Tiran dhe Durrës. Feride, pra, e autorizuar nga... gjithë të instituciones të vlefshme, por mbi të gjitha, Feride, për njerëzit që duan të marrë një skaf, po që ditë që duhet që të blesh një skaf, duhet kesh patent, atëherë të të ofron vetëm kompania TSTS Group. Kurset të trajnimit të organizuara në këtë qendër, Feride, i mundësojnë të rinjve të certifikohen mbi të gjitha dhe të punësohen si detar në të gjithë botën. Pra një mundësi e mirë nga TSTS Group për të rinj shqiptarë që duan të punësohen. Interesante që duan të punësojnë, për interesante dhe për ata që duan të marrë një patent, të hipin skafit edhe të ikin në qetsin e tyre në brigjet e detit. Pikërisht, shqiptare që duan të blinë skafe dhe duan të pajisen me patenta, mund të marrën patenta detare shqiptare ose të huaja,
duke qenë se kushtet e kësaj qendre janë të autorizuara dhe nga autoritetet e huaja. Kështu që faleminderit TSTS Group që je pjesë e ora verore në këtë ditë të nxehta. Në mendje e kam për të bler një skaf. E blejmë bashkë? Të kontribuojmë së bashku. Marrim fillimisht patentet e tare të këtë TSTS Group, ndërkohë shkojmë në pak minuta reklama.